Nëse lideri i vëmëro DPMN-s Histrian Mickoski vjen në pushtet, do të ndryshoj marveshen e Prespës. A në një prononcim tha se kjo marveshe do të ndryshojt me shumic prej 2 tretave në kuvend. Do po prima me 2 tretin të brojët në mëtenicit e vërankit e në Makedonska të Shqotanje, në strenjët način në se suzat e mojnës dhe që kërët nëzat povrëzën së... Por mundësia prishe së marveshes u hodh posh nga kryeministri Zoran Zaev. A e tha se si marveshja Prespës dhe ajo Bullgaris nuk mund të zhbëhen, sepse Mickoski nuk do të vi kur në pushtet. Da, gospodinat Mickoski, ako dojde në vlas, kjo oponisht të dogor oti së Grëcia, prespanskjo dogor, kjo oponisht të dogor oti së Republika Bulgarije. Ama zato a nema da dojde në vlas, i zato a ne e vozmëshno. Se nuk mund të ndryshojt marveshja Prespës ditë më pare, tha edhe lideri i BDI-s Ali Ahmeti. Nuk ka akthim pas. Nuk ka asnjë hapësirë dhe moment që të shohim dhe të kthehemi pas për një analizë pak më ndryshe. Këto kapituj janë të mbyllur. Në të njëjtën vijë është edhe ish kryetari i kuvendit Stojan Andov. Ai para lajmërimin e Mickoskit e sheh si përfitim të votave para zgjedhjeve parlamentare. To e nevojshme rrove shumë vikën dhe ke që e go polisë. So e zërdi në kuj u gjithë dhe shua, dhe tja ku ti e zna, që në më nishtë o to, ama to se dhe ka diskusi za da ako moshtë në ku go dhe nama ma të glasë za ta partje. Për ndryshe, marveshja Prespës zgjodhi kontestin me Greqin për çështjen e emrit, që nga miratimi i saj ajo është kundërshtuar nga vëmëro DPMN-ja, të cilët kanë vlerësuar se me ndryshimin e emrit të shtetit, Zaevi ka shitur identitetin kombëtar Maqedonas. Me këtë marveshje u zhbllokua procesi integrimit euroatlantik i shtetit, për të cilin proces Mickoski deklaron se edhe ai mbetet i përkushtuar.